ka pasur rrjedhje informacioni nga Irani ku i merr këto informacione Izraeli për të goditur si Kumin, po ashtu edhe më herët vendin ku qëndronte dhe Khamenei. Kush është spioni në thonjza, nëse mund ta themi kështu? Në një artikull që ishte botuar The Financial Times, ose nuk kam gabim, dhe ishte botuar një përmbledhje tjetër nga agjencia e lajmeve Russia Today, të cilën juve Edi Rama ua ka ndaluar dhe nuk e lexoni dot në Shqipëri. Tregohej që arsyeja se si Izraeli arriti të përgjonte imamin suprem të Iranit, Ayatollah Ali Khamenei, ishte nëpërmjet hakerimit të kamerave të Teheranit. Pra, Mossadi izraelit si amerikane kishin arritur që të hakeronin nëpërmjet internetit të gjithë sistemin e kamerave të Iranit